Mesazhi i gjashtë. Mesazhi i gjashtë është ta kupton ai cili nuk e fal namazin dhe e braktis namazin shkaku i shtimit të pasurisë. Apo fëmijëve apo çështjeve të dunjos që lakmon pas tyre. Allahu zot gjatë thot el hakum mutakafir. Thot juve ju, ju mashtroi kush për pjekja për ta shtu pasurin. Për ta shtu mirësinë juve ju, ju mashtroi ju. Për çka ju mashtroi? Ju mashtroi se ju qoj pas asaj që të braktisni dinin Allahut dhe të braktisni namazin. Po për amëri Allahut, nëse toni për me ka diçka më të vlefshme se si dunya dhe shahon te. Për amëri Allahut ta zgjël thot për dy rekate të sunet të namazit të sabat thot për amëri Allahut, dy rekatet të dy rekate të sabat, sunet janë më të mira se si dunya dhe çfarë kanë te. Dy rekatet sunet të sabot janë më të mira se si dunya dhe çfarë kanë te. A e do të dunjon? E du, më së më thuj që nuk e du. Se Allah thotë, vë të hibbu në lmale, hubbe në gjemme, thotë që ju e do një pasurin, dhe s'ka mundë si për me më unë atë i shmurin të Ti nëse thunë nuk e du, atër e ti shkonë këndrështim me natyren tani. Ne e dojmë, pa është problemi sa e do. E dhe i te kalun ku fita po jo. E nëse e do t'i dunjon, e nuk ke mundë si për me rrit. A rrije me dyre kate sunetit sabot. Me dyre kate. Dyre kate sunetit janë matë mira se dunjoja edhe qëfar ka në te, ma të mirë që të dunjoj edhe krejt atë që atë ka i shëmë, me gjithë ato thesare të dunjoj se dhe të banka dhe pasen e mirë se ato, dyre kate, pes minuta e paramendoj se si e në shfarësi, thotë Allah zë gjërë me një ditë kusit që të rashveton për amirja Allah, u e ma të karra bejleje, abdi bishene, hap bejleje, mim ma ifterat të alej, thot nuk ma ashtë afru robin me ditë shka ma të mirë, se sa ajo une që ja kam obliguati. Do thotë që farëzja është esenca, baza, pasi që për sunetin ka të shumë po shpërblej ka Allah. Pa të si është puna me farzin e Allah të zuqen. E ti, që e falë në mosin, apo e kupton mirësin, e dhuntin e Allah që Allah të bëri për aty që e falë në mosin. Apo e kupton, apo ja di vlerën, që nga njerë lëkun dhe që dhe nuk e dija për më falë, apo jo. A mi dhonë për parsin në apo gruas. A mi dhonë për parsin në apo punës. A mi dhonë për parsin në mosit, apo dunjos, apo sportit, apo kujdo. Apo e kupton, a kupton, a kupton që ku qenë që farë mirësi e ti, që farë ti je, e që farë humba i ngrati, i shkreti, i cili nuk e falë namazin.